Egli Tako ndez rrjetin me format trupore. Ish-banorja e shtëpisë më të famshme të vipave shqiptarë në edicionin e katërt, Egli Tako, po shijon një periudhë të suksesshme në karrierën muzikore, duke u përfolur gjithnjë e më shumë. Përveç zërit të saj të veçantë, Egli po tërheq vëmendje të madhe edhe për paraqitjet e saj gjithnjë elegante dhe provokuese. Së fundmi, bukuroshja ka ndarë një fotografi nga dhoma e gjumit, ku shihet e kuruar deri në detajin më të vogël. Në fokus të imazhit ishin linjat trupore, përkatësisht të pasmet, të cilat morën gjithë vëmendjen. Me këtë pozë, Egli dëshmoi edhe një herë se di si ta mbajë ndjekësin të lidhur pas profilit të saj. Nëse ju pëlqeu kjo video shkoni në kanalin e YouTube-it Big Vip Albania Kosova, që e gjeni në bio mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e ziles që të informoheni për videot më të reja.